أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشو غزر تقوامي نكت مبرامي نكت بنت duke lutur Allahun e madh që të gjithë neve të mbulojnë me rahmetin e tij, na jep sukses në jetë, na jep bereqet në veprimet tona, na bën për atyre që besimin në Allahun dhul gjelal e vendojnë para çdo gjëje, pastaj me veprat dhe angazhimet e tyre dëshmojnë, dëshmojnë se besimi ja vlen sakrifikohet për te, dhe se besimi është ai që jep edukat mirëfillt individit, sidomos një djalë të ri. Vëllezërit që i organizojnë këto dersa kanë paraqitur që sot flitet për edukatën e një trio të musliman në familje. Temat për të cilat duhet të flasim janë të lloj-llojshme, padyshim se edhe edukata ka një peshë dhe rëndësi të madhe. Jo rastisht Allahu i madh e lavdon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me posedimin e një edukate të lartë. Dhe thot në Kur'an: "U innaka la ala khuluqin azim", me të vërtetë ti o Muhammed ke një sjellje gjigante madhështore. Që tregon se njeriu me edukat nalt është njeri që lavdrohet. Jo vetëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, si dërguari i Allahut, po kushdo kofë për neve sot. Nëse ka sjelljen e mirë, kulturën e komunikimit, edukatën ndaj tjerëve, sigurisht se gjithë shoqëria, rrethi, familja kanë për ta lavdruar. Kanë për të folur fjalë të mira për të. Edhe nëse nuk ka shumë fetar. Edhe këtu lind dilema dhe nevoja për të folë, për temën, pse një djalë i ri i cili ndoshta nuk është edhe qytetar, por ka edukatë dhe kulturë të mirë, kurse ke tjetri i cili është më fetar dhe më i devotshëm, i mungon kultura dhe edukata. Ose thon ndryshe, pse ki pasi filloi të fal namaz u bë arrogant, i vrasht, jo komunikativ, i patolerant ndaj tjerëve, imponuar si mendime të veta, edhe pse deri dje ishte këtë ndryshe. A thu vallë këtë ndryshim e bëni udhëzimi i tij, këtë ndryshim negativ këtë rast, e bëni udhëzimi i tij apo faje që ndonë dikon tjetër, të keq kuptimi i udhëzimit. Nëse Allah e lavdron Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me edukatën e lartë, dhe nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e përkufizon qëllimin e dërgimit të tij si pejgamber në përsosjen me virtyte morale, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: inma bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq, Allahum ka dërguar që të plotësoj virtytet morale. Dhe ulemat kërë që në këtë hadithin dhejnë, inma kjo pjesës është përkufizuese. Arabi që dhejnë edatul hasër, e përkufizon qëllimin e dërgimit të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si pejgamber të Allahut në përsosjen dhe plotësimin e virtyteve morale. Dhe ne kemi sharuar vazhdimisht, edhe kjo vërehet, se të gjitha adhurimet synojnë çka? Ngritjen e besimtarit, jo vetëm në aspektin e imanit edhe aspektin shpirtëror, por në aspektin moral edhe në aspektin edukatës. Edhe namazi, edhe agjërimi, edhe haxhi, këto të ndërlidhen për shembull me siflet. Agjërimi edhe haxhi, për shembull, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që nuk lën gënjeshtrën dhe veprimin me të, nuk ka nevojë Allahu që ta lënë agjërimin. Domthonë fjala, siflet me njerëzit. Ose hadithi i haxhit, për shembull, men haxhi wa lam yarfuth wa lam yafsuk, ai që bën haxh dhe nuk fol fjalë ndyta. Dhe të synon adhurimet me të rrit edukatën dhe kulturën tone, me të përsos
ahlakun tan. Edhe andaj është e pa kuptim, ajo që e shohim na dhe vetë si xhallar, po besoj që edhe dikush për ju që është pak më i vjetër në vëllim, është e pa kuptim dhe ajo që e shohim neve në teren, në mjediset tona, në xhamia tona, në botën virtuele pasaj, në rrjetet sociale, në grupet e ndryshme, komunikimit masiv, në Viber grupet, në WhatsApp grupet, e kështu me radhë. E shef se diçka nuk është në regull, nuk mundet me konë për shembull shtimi i imanit edhe devotshmërisë edhe dyrye fetare me një anë, edhe rënja e edukatës, e kulturës, e akhlakut në gjithë. Kështu, si këtu rritet rruzja. Edhe pse realisht do të ishte nëse jemi me dyja të poshtë, që kemë nartë, paralel. Kjo është udhëzimi plot. Kjo është udhëzimi i sakt. Që të regon se, na kemi keq kuptim të udhëzimit, fetarizmit, edhe kemi keq, në më thonë, menaxhim të prioriteteve. Që a themi na për shembull kemi rregull të namazune, ama pse ti sillesh vrasht me nonën, pse ja then zemën nonës, pse sillesh vrasht me babën, ja kthen fjalën babës, hiç se ki gojë. Dikush pi gjematit ka me thonë hoq, ama s'po na kuptoni ju. Ato neve po na bëjnë presion, ato neve po na ngushtojnë ato pineve, kërkojnë obligim, ato pineve. Qka dhe që kërkojnë ata, nëse nuk është mëkat, duhet mja plësu të shira dhe që vërë. Qka dhe që kërkojnë ata? Ande, obligimi jo, ndë e ty më vërështë i mafë, ndë e prindërve konkretisht për klasë këtë rrasë. Pasë që adhurimi Allahut, nuk mund tjetë i plot në munges të respektit total në prindërve. Pasë që Allah e ka bo bashkë, wa ka dha rabbu ka enna tabudu illa ija, wa bil walidejni ihsana. Allahu e ka caktuar që vetëm ajtë adhurot dhe cilëm i mirë me prindërit tonë. Ande lirën ato. Adhurimin dhe Allahut për qenë i plot du të me u manifestu në bëmirësin tonë, kujdesin tonë, në sjellën e mirë tonë dhe i prindërve. Edhe andaj arsyetimi që ata neve nga bëjë presion, ata nuk qëndronë. Uesel Karnin, radiallahu anhu, nana vet e pengoj me ardhë nga Jemeni në Medine. Më u taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Parë më dëni. Neve nëse në marim për një dersit, e bëjmë qështje. Zihemi, grindemi, dhe do t'idhnohemi, ngrisim zërin, bëjmë problem. Edhe e zgjatë. Që normalisht nuk kanë vetë ata me në nalë. Për e dresit, është e vërtet. Mirë për nëse të nalë, ti dush me respektu. Dëshirën nëmës tëme, dëshirën babës tëme. Ama jo që ti tretësh edhe pasit të dopsosh e të bosh ignorant, po thjesht ajo tjetë motiv të ti që ti të punosh edhe ma shumë me familjen tënë, me prindrit të tuj, me nanën tënë, me babën tënë, që të falisht namaznatë edhe të lutesh, gjatë ditës ku të lutesh të bëjsh dua, që ata të udhëzohen. Edhe une kam shumë shemuj nga jetë e në përdiqme, nuk flasë për shemuj nga jetë e selivis ato janë edhe ma shumë, se kur një besimtar i lutet vazhdimisht Allahut për udhëzimin e dikujt, Allahu ja plotëson atë dëshirë. Ndoshta mundet me zgjat një vjet, një muaj, 5 muaj, një vjet, 2 vjet, 3 vjet, ama nëse je i sinqert dhe insiston në atë kërkesë, ka marrë dita. Ta them një rast konkret, lutesha gjikohë gjatë për udhëzimin e njënit. Edhe çdo namaz bësha dua për të. Dy kërkesë që kisha për ta, njëni ishte puna e namazit dhe udhëzimit të tij. Edhe nuk zgjatën 2-3 vjet, 4 ndoshta. Nuk e di saktësisht, vetëm se pas një kohë veç e pash edhe e shoh vazhdimisht se më ka plotësua, doaja se e shoh se filonin falet. Edhe interesimi i tij për fe është rrit. Besimi i tij për xhamia dhe ndërse është evident. Edhe na, kur të kemi kësi lloj konflikte me familjet tona, ku ata na pengojnë ndoshta të zbatojmë diçka prej suneteve ose veprave të mira, dhe na e shëndrojmë këtë në respekt ndaj tyre, po, s'ka problem, masë ti e thua unë për nalë. Për nalë tjetër, bëhet motiv shtesë për të punu me ta, të komuniku me ta, të lutën me Allahun për to, nuk zgjatë shumë edhe ata fillojnë edhe interesohen për udhëzimin, për fetarizmin, për namazin, për mësimin e fesë, edhe pastaj jeta jote edhe tyme nuk ka dallim, andaj pastaj ti vazhdon me plotësimin e dëshirave të tua. Ama ajo që vërehet është se rinia dëshiron qëndrimet e veta, mendimet e veta, mësimet që i merr prej xhallarëve dhe t'ua imponon familjes me një farë lloj
detyrimi dhe imponimi. Me një lloj dhune intelektuale, vetë që kështu në ndryshë zvanë, pa ka dalë. Ka dalë të je i rio, je i vogël familje, zotë janë mësu prindit me të pati si fëmi i tyngve, që e nëzë rritësh, e nëzë mësanti prej familjes, nuk mundë është të mja imponu që dhimi tanë dhe mindimi tanë më një herë, pa se si mos kërë ndryshimi ka qeni madhë, dhe e dje ke qenë, ku ke qenë, e sot ke ardhë dhe ke tashtë, ti ke ndryshim 180 shkallë, ata kanë qenë ati ku janë, asë shumë poshtë, asë shumë nartë, ama janë konë më një mesë, po ti e konë shumë poshtë, sot i ka përceve dole shumë nartë, ama shumë shpejtë, ata dhe ka dalë, ta shumë na keme me ti këtë rrugë njëre pa, a keme vazhdo, sepse ka shumë djemë që ka njësë me ofanzivë, op, edhe nëse kanë vratë e poshtë, më njëherë. E prind janë njerëzi me përvojë, normalisht, njerëzi ma gjak ftoft, nuk janë entuziasta, i shumë i punë pak ma dalë prejse, nuk ka dalë, që cot ujtë a shumë na, që ka delë masë. Nëse e shef se e ki seriosisht, a e ka me të vazhdu, me të dashtë, me të respektu, edhe me ndëgju, normalisht edhe me t'i panu ndështë të këshilë. Ama nëse shef se e ki e thjesht një formë të vetë dëshmimit që i mungon të rive në fazën adoleshensës, fazën e moshës e rinore, ka nevoj ata të dëshmonë se imi në dikushi. Atëre, nëse ka në e fazën t'i këthesha petë si keqe për para, atër prindrit normalisht e dëshmojnë atë urcine vetë se njofin që farë malë i edhe nuk t'i pranojnë fjallë me atë që se vizitet o si, sa mendon ti o sa të shëron. Andaj, Allah i madhërishëm në mësën neve edhe në mënyrën e komunikimit me to, për shumë vëllat e ku lehu ma ufin, as uf më së dhe i fëmim, me prindrëve, as uf. Të timi shumë sinqert. Se cili për neve i ka ndodhë njëherë ka thonë, uf, në mësajtë. Jo, uf, pa e për në mësajtë. Jo, nuk shkoj. Serë për shumë fëmijët e tonë grinden, që e mëllë të është edhe ku shumë ma i dike shumë vitër, me zveti, po që e filonin, që e filonin, pëse më thua mu me shkuet, pëse si thua ti me shkuet. E kjo të regon se na kemi problem me zvatimin e këti urnit madhë fetar, bëmirësia ndaj prindërve. Edhe fetarizmi on është ku na pëlqen, jo çdo kund ku na kërkon Zoti. Ku më pëlqen, unë jam shumë fetar, ama pse Zoti murdhon me qenë bëmirës ndaj prindërve, i kujdeshëm ndajta edhe në komunikim me to, ati nuk e respektoj urnin e Zotit. Ande ola të kur lehuma ufin, as uf mos jetuj. Që ma shumë se kjo, as e si nuk lejohet. Êshtë pej urnave të Kur'anit. Që nëse e ndëgjëm, që fitoj shpërni, nëse nuk e ndëgjëm, fitoj më katë. Nuk është thjesht kjo me dëshirën tonë. Andaj, të gjithë na du të mësohemi babës, për shemë ka unë ndëgjë, her pas herë, dikon, rallën, ama në Kosovë pak ma shpesh e kam dëgju, i thrasin prindrit nemën vetë, babën e thetë nemën vetë. Kjo është mungesë edukate. Nonë e thirë nemën vetë, mungesë edukate. Nuk mund është Kurani fisni kur fletë për Ibrahimin a.s. Dhe babën e vetë, judini, baba vetë ka qenë jo vetëm idhujtarë, po ka qenë qka? Fabrike idhujve, a i ka ndërtu, i ka gvenë me mjeshtër ka qenë. Ka prodhu idhuj së duhe që i ka nadhuru njerëzit kone Ibrahimin a.s. Ama komunikimi ti me babën e kanë, ja e beti, babi im, edhe që raport konflikti madhë ideologisht, sa ajo që i dhujtarë, po thyrës në i dhujtari. Ky, jo vetë monoteist, po thyrës monoteizm, onë dy ideologjit kundërta, kushtimi shtonë, faktisht. Besimi drejtë në Zotë edhe besimi i dhujtarë. A i pari në tona, ki i pari kënena. Edhe debati me styve ka qenë debat i ashpër, debat në më thonë parimor. Mirë po vazhdimisht Ibrahim me rëse me thekat babi. Askun nuk ka dhe më dhënë të i kalim të kësaj lej komunikimi. Shemull, ti ki musliman, babën e ti nemen, munges kulture. Po edhe nëse ki ku nështarë, dëshme ti babë. Po më prasish, se Allah më kuran që u i në gjahada ke ala e në ty shëke bihi ma lejse në ke bil, dhe nëse ata dy prindrit insistojnë për piqen, mundohen, të detyrojnë ty që të mbësh ortak dikan, në adhurimet tuja, felatu të e huma, mos i respektuata. Në këtë kërkes të mëve. Mi për që a vësahib huma fi dynja marufa, por me to, silo mirë në dynjo. Kujdes, respekt, dashuri, për atë pjesën e më mësisë, ose në më thonë, fakti që e ki babë,
hartësisë. Për këtë fakt të dëshmëdash, edhe nëse ai sfalet, edhe nëse ai nuk është fetar, ama ti e urren për shkak gjunaje që e bën dhe e don për shkak se ki pap, ose ki nof. Ajo ndjen, nuk mund zhduket, as nuk mund të rritet ajo, është kaluar me vetë faktin që ti ke lind për tyve. Ata janë shkaku i ekstremit tanë. Dhe për këtë shkak kjo është për një prej sjelljeve të këqija, domthonë edukatës komunikimit, kur njerëzit i thrasin prindërit në emër, ose i thrasin me emra ofendues ose nënçmues. Është mungesë edukate dhe kulture. Muslimani i mirë është ai i cili do të përdor termet, shprehjet më të mira të mundshme. Termet që shprehen domthonë dashurinë tonë sinqert, edhe kujdesi important ndaj prindërve tu. Nëse një i ri, kur dashurohet me një vajzë, është i gatshëm me thurë poezi, duke shfaq respektin dhe kujdesin që ka për te, atëherë pse i njëjti mos ketë, domethënë, forcë poetike që të shprehë dashurinë e tij që ka për nonën e vet, edhe më shumë se ajo. Andaj kjo tregon se kemi na një lloj mungese të komunikimit të shëndosh. Andaj dietarët, sikur se është për shembull Imam Ibn Abdul Berri rahimullahu ta'ala kur flet për respektin ndaj prindërve, thotë dhe bamirësia ndaj prindërve është obligim i detyrueshëm për secilin dhe është e lehtë. Dhe është i lehtë realizimi i këtij detyrimit, i obligimit për atë që Allahu ja leton. Dhe bamirësia ndaj prindërve nënkupton çka? Ti je i butë ndaj tyre. Flasish fjalë të buta ndaj tyre. Ti shikosh ata me dashuri dhe respekt. Kur ti shikosh ata, shifet dashuria jote që ke për to dhe respekti që ke për to. Mos ta ngritish zonin kur ata flasin. Mos ta ngritish zonin. Për shembull, sa na bën përtasje para nonës edhe babës. Jo me tjert, atyre u përtasim. Andaj kjo është mungesë edukate. Nuk i drejti me vërtit, dukon aty, për një temë tjetër e mos flasim me vërtit atymve. Mos me e shtri dorën para atymve. Për shembull, i duke hangër bukë. Ata një të fillojnë të partë. Që në që kanë dohë dhe kjo, ullë e sovë vërti, as babas është ullë, as nonas, ala nona të e shtru bukën, ala si ka përfundue, ti janë njës me hangër bukë. Ka dalë. Aja non, 100 punë i ka po, edhe këtë dvuk e ka po. Pritë në të ullët nona, në të ullët baba, dhe të fillojnë ata, pastaj filloti, mas tyre, me të regu respekt. Për to. Mu dhëmë për pasi gjithashtu në veshmbathje edhe nëmën atyre, edhe punë e tesha, si zakonisht kjo, kur fëmijët janë të pasën shembullin, edhe kanë punë të vetë, ose janë donë për prindërve, mos mi haru ata, me dhurata, mi u blej për shumë tesha dhurata, mi më kujdes për to, nëse di se ju pëlqen diçka mja qutje shpije, nëse jeti me të njëti, nëse i mpun, se të në shkop të në, alo fëmijët edhe në pensit babës, alo zbot fëmija, adhe i bon 3-4 vjetë, 50 vjetë, alo jetë në pensit babës, nuk po të rejni ku njëherë ki me gëzu babën, me adhom një rogë, me vërte shpije, me në që, kjo rogë e me urna. Si kurse ti 30 vjetë, 40 vjetë, në kemë su neve nga me hangur për te që rogën teme bëjrën. Edhe kjo është për edukatës. Që të rritë për shemëll, sa është pa punë, këna që të hangur penzinë e babës. Si të një hjem punë, si të më rogën gjepë vetë. As babas, non. Për ka dherbe që e në babas rogën në parë. Jo vetë në parën, për që e për desi e bashk e për vërës. Urnat që kështë rogën. A edhe aje është i vëmenshëm, edhe aje sa me rogën për margju për vete. Ama ti të rego kujdesin tanë ndajti që e kje. Po, nëse i ndamë edhe ki rogën tonë, prapë më se haro. A nëse është me vlavin ajë. Shko vizitoj e babën, nonën, blej dhurat, tesha, gjera që kanë merak, ushimi që kanë merak. Që me të rego ti respektin tanë që ki ndajtyre. U të ecish me to, mos më dalë për para. Me ecë me të bashkë. Po ajo është plak ti i ri, ajo s'mundet i mundesh. Bën sabër as me të. Jo me vrapu para ti. Pastaj thot mos ta hidhrosh.
të mos e idhresh me vepime tuja, me fjalët e tuja prindit. Ta gëzosh atë me bamirësi të lloj-llojshme që bën, ti përgjigjesh kërkesave të tija, thirrjeve të tija. Jo, si ndodhë në shtëpia tona, fol nona një herë, dy herë, tre herë, së përgjigjet kërkosh. Fol baba një herë, dy herë, së përgjigjet kërkosh. Pra edukatës ka qenë të na, në shkup që o gjallartë pleq, e ka mbo të rbije është që, kur të vjen prindi i shtëpi, më uqu fëmijët me prit. Me të regu respekt për te. Ta shfatkesisht, vjen baba i lodhën, një raskapitën, i në shtëpi fëmijët, shtrinjë, kur kush nuk lëviz? A ka pas kjo? Ka pas. Vinë të Fatime radiallan të pengameri sër Allahu alaihi wasallam, a i qohej për ta prit Fatime radiallan, bije në vetë. Dhe shkon të pengameri sër Allahu dhe Fatime, ajo qohej për ta prit babën në vetë. Kjo është kulturë islame. Jo him baba rinë të kokën shpinës. As nuk lëviz, as më ullë normal. E jo më muqu mi thonë njëse kjo është baba u lodhë dhe si e kalu. Edhe, që dhe të pasi imam Abdul Berri, rahimullahu ta'ala, dhe nëse të thirë baba, apo nona, dhe jetë u falë, thotë shkurtoj e namazin, dhe më lezëm ma pak, përfundoj e namazin dhe përgjigjë thirës e babës, edhe nonës. Namazin si është namaz na file, normalisht. Nëse jetu u falë, dush me shkutu, për nëse jetu nejtë të këshirë film, të këshirë futbol, të këshirë serial, dush me ndërprej, më njerë me muqua dhe me e ndëgju dhe më thonë, qka thotë, qka kërkon baba, se qka kërkon nona. Të i përmen imam dhe më thonë, imam ibn Abdul Berri, rahimullahu ta'ala, në formën e edukimit që të në pasë besimtajnë e prindërve të vetë. Kjo është në aspektin e fjallëve. Kemi tash pjesën tjetër, edukata në sjellje. E thamë në maharët më qenë modest në tyre, si që thotë Allahu Dhu Gjelal, wakfit lehuma gjenaha dhulli, të rego modestin tone për ullin tone ndaj tyre, edhe pastaj do më thonë kujdesin dhe vëmendjen që duhet t'ja kushtosh. Unë e përmendë edhe në hutbën e kaluar, kuzanzo hojën marrëmi, por shumë problemeve aktuale që i ka rinia jonë është që rrin me nonën dhe babën, ama syt i kanë telefon, mendin e kanë telefon, zemrën e kanë telefon. Në rrjetet sociale apo është lexu diçka apo është e nonën rrin atë. Pra ti si djalë ti bësh ndonjë mohabet, ta pyesish si ka hollët, ti si të hiq selam aleikum, non aleikum, selam a je mirë si je, edhe ulesh. Ajo më çështje më çësh edhe ti telefonin ajo rrin. Qirë tije, që bënë ti? Dhe kjo është mungesë respekti. Të punë e telefonit edhe rjetëve sociale, faktisht kjo është bërë smundje. Për shembull, jë vetëm të rritë, po krejtë shoqëria. Njëra për gjërave që mu personisht nuk më përqenë heqë, kur shko është ti të bimë të nafë, shembull të azom të ashtë këtë bimë, edhe cikon telefoni mu. Edhe unë të amarë telefoni, ha, aleikum selam, po, une jam i zanë që thash. Une jam i zanë. Ju jeni zanë, keni ardhë një punë. Edhe tash kjo i vjen kur thirrë kush telefon, më dal telefoni bizi, i zan. Nuk ka logjikë ti me gjithë zburave, me gjithë telefonin me fol me dikë. E nal telefonin, e nal zonin, e para, e shtin xhep, edhe ca ti jesh me gjithë, nuk e çel telefonin. Kur dash me vizit e shef, kush ka thirr? A 1 2 3 4 5. Atëherë i thirr me njerëzit. Kush ka thirr? Urno, tu deshta nëse, çka tu deshta? Si zan. E njëjtë është gudesh me gjithë të nona, edhe ma shumë bila. E mshelë telefonin, janë nëllë zonin edhe rejtë bënë mabet me nona tonë. Gjithë vore, një orë, një orë. Ama ti shkësht e nona, ta zosh edhe rrish telefon, që ka, që ka s'ka. Kjo nuk është edukat islame, asë nuk është komunikim normal. Edhe është ofendim edhe në shmim për nonën edhe prindrit e tunë për gjithësi. Gjithashtu, a jetit në tërgonë të më dhonë kujdesi i shikimin në to. Thot, Urwej ibn Zubejr, radiallahu, ma berre walide u menshet dhe talaf e ilej. Nuk është bamirës ndaj prindrëve aj që i shikon ashpër prindrëve. Me, do më dhonë me shikim të pre. Edhe shikimin dhe këtë me qenë
i për ullur, modest, që manifeston dashurin dhe respektin për to, jo me qenë në mëvonë sikur se të ka padajim me indi, sikur se ato më unvarë prej teje, jo ti më unvarë prej, se do mos kjo ndodhë me ata që marim pasun, bëjnë pasuni se kam pushtet. A i kërinë shpej, no, haronë se ka nonë, e ka bërë, kërinë se si ketë elektorati, si ketë ata punëtor të vetë, no, e jote, bërë vetë, në kërinë. Ti mund të shmëkon shumë i madhë në punën tonë, shumë i madhë në sferën tonë, më kërdi shpejt i e fëmija, jasë e nëmës. Ajo është me madhe se ti. Ti jetë më dhënë fëmija ti babës, e i babë është, ama babë jetë zdi kur gjonë, përshemë s'ka asë fillore të sosë ndështëta. S'ka lida jeshtë babë jetë, du të respektojsh, të dush, dhe kujdesesh, dhe të shpejsh, dhe shumë që këndaj ti. Një, ajo është nana jote, pra që përshemë, që ndodhë, dikush ku arin famë ose pasuni, nane ka me shami, edhe i vend marrë me morë me veti ka shkon, na për ullëtimet e veta, na për takimet e veta, ose na për manifestimet që e thirin, se mërë nëneve, pëse? Se i vend marrë për nënës vetë, se ajo me shami, plak, dhe më thonë, ajo e pa civilizume, pa përparume, ki ka hecë për parat, është marrë me hecë matë, për nënë e jotë është vaj, ajo është me modhe se ti. Mësë me paskona e nënë si që e botë e, ke që i e sëtë. Andaj, o gjallarë pleqë që kanë pasërkua të regimin, o birë që ka dhëndaj baba, o birë, qka mos mund është më bojë, edhe mret, ama njeri së më bosh. Edhe mret mund është më bojë dhe ama njeri së më bosh, kërë ka pose, mas më të njefë e vladin baba i vetë. Edhe aj, o shbo mret, edhe ka urnu me apu babën palat, ka dhënë, të më bini babën palat, shkojni të amini si të gjeni, ku të gjeni të më bini. Edhe ato shkojnë e gjenë, edhe gjenë këtë në banjë, në toalet. Edhe e marin, që që e kapin edhe e binë, edhe s'pa i vesh teshat mirë, edhe s'pa u regullu mirë. Edhe e binë palat të djallive. Edhe kita është, babë, apo shef ku shem bëhune? Apo shef ku shem bëhune? Sa i madhja më, apo shef të këmpru të shofsh, qëfar pushtetit dhe posnion. Ama babë ofendohet shumë, se ata pa e përgatit, pa e lem, pa u... Ka një regullë dhe e punë. Thotë me babë si të thashë, që ashtu për thama petë. Qka mos mund është më bo, edhe mret më bo, ama njeri se më boshtë. Ti mret ka ne bo, ama njeri alas ka ne bo. Andaj kjo është kultura islame që na të bomi njerës, të bomi cjellshëm, kulturum. Së është mënzi pastaj na qka arim, në më dhonë pushtet, ose pasuri, ose famë, ose... Nëse kemi në edukat dhe kulturë, i kemi të gjitha. I kemi të gjitha, kultura e ndukata jonë, vallaj, këtë dënjën e bënë shokë, edhe të shamirë. Një fjallë e gojës. Pas e të prindit të shumë të më thonë, se prindit e sa lëndohet. Si që këne ka i natë vjeshën e ti, dhe ke fjallët e rejës janë të ronda për nonën, ama e birit edhe ma e ronda. Si me shukë, si me zonë to ka fundi. A ne dy fjallët i thue, me të cilët mund është me dhënë nanën tonë edhe kursën e pajton. Edhe me një fjallë turët mund është me aple zemën. Që këtë copë e mishit, goja. Pse se nuk në ndimon asë kush, një një tjetër nuk e ndimojmë që më kudesë si flasin. A kejtë da e kina pose, sa her i një dhënë me zveti për një fjallë goje. Pse se si mi mësuna me forë fjallë të mira, fjallë durat, fjallë cakta, zakonisht ofendim në shmim. Do më dhonë përbuzje, talje, edhe normalisht pasaj jo, talje, si jo talje, përbuzje, në shmimin, edhe, vëllë, di shokë të mirë vëjtë nënë me zveti. E pa mundë me prindrit e tu. Në shumë është me rëndësi që, se qëfar fjallë e i thu, qëka artikulon, se si, me di, përshemë, a mund në pas prindrit gabim, mund në pas prindrit gabim. Por nëse zë është gabim që e prek fen, s'ka kajnë. Nëse është gabim që i prej këfen, atër e gjejë një metod të but, të urt, se si me e korrigju. Për shembull, ju e dini, sigurisht që keni ndonjë prej xhallarëve për para, këto të nanë në Shkup. Rasin Hasanit, një bit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë plakun që s'dinte me marr abdest. E shef Hasani radiallahu anhu, një bit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë plakun duke marr abdest, mirë po nuk e ka abdestin mirë. E tash do të une me ndërhy, me i thonë se kam i me kije, dhe taj, o thotë fmi, hajtë pese ku të në ti, une e më plakë për shumë, edhe neve në ndodhë shpesher në gjami. I shef ti plakë për shumë, asa plesin së din me morë mirë, namazin së din me falë mirë, elhamdullaj se lezojnë mirë, salavatet si lezojnë mirë. Edhe ti me i thonë, diçka ti normalisht prej këtaj,
Qka thot Hasani? Thot o miq, po shof se sa mora abdes. Unë e ta shtazë jam su me mora abdes. A ban të marru në abdes e të mshof shti muhe si unë e mara abdes. A kam abdesin të mama si kam abdesin të mama. Edhe janë njëse me mara abdes. Si pas regullave, normalisht e mara abdesin për mërak. E ta shki plaku dhe po atë i shef mancit e veta. I shef gabimet e veta. Thot o birti e përmërsh abdes super, po unë e s'po mërsh abdes si duhet. A na ja, na për shemull, e unë e kum lezu. Unë e sa o gjallarë kom ngu, unë e sa derës e kom shkut, ku kjekon, ku kon si e kon, ku e din t'i këta punë. Nisë është e me shqit men këtë rasa. A i s'po din, ti po din. Që po, mund të që të meditim a mirë, ama më njëre se si kemi a thonë ati. Për shemull, dalimi matë me sasaj që si e thash, ose me thonë, o ba, për shemull, o ba, ose o ba, ose o i na, si e thejmë i na gjuhën tonë, o i nanë. Isha sot të hoxha, a i sa interesant, kur se qani? A më për një me, unë deshke njeri munarë, qka për shemull një mesele, e qke mesele, që kështu, që shtu. A e keni mësu i për para? Jo, bebi, na se kena një këtë para, se kena mësu për para. Se e njëta mesele, njëta familje, nëse vjen ti me u gjumë, të tërgoj se ti po dinë dhe qka qazin ata, ta refuzon. Nëse vjen ti të thush edhe unë u habita, se shumë interesant në e kalzoj hoxha, qash mirë, qash bukur, do më mund ketë dhe si një satë më ka duk 5 minuta, 10 minuta. Kër të bëjsh të hymi dhe pas të e fitur në të kërën meselen, a e merë shumë tjetër e më, shumë ma qetë, shumë ma mirë. Normalisht përfiton për asaj shumë ma shumë. Thot Imam Ibn Hazmi, rahimullahu ta'ala, thot Allahu e ka bo farz edhe pjesë bamirësis që mos të ngrisim zërin dhe mos të qërtojnë prindrit e tonë. Temi modest ndaj tyre dhe të mëshirshëm për to. Në gjëra që nuk janë mëkat ndaj Allahut o xhelal. Thot Imam Hazmi, thot gjithashtu themi se nuk i lejohet muslimani që ka babën apo nonën jo musliman që mos të sillet mirë me to. Po, nuk i ndihmon në veprimet e tyre që janë gabuar fetarisht, janë kufër apo shirk. Mirë po, kjo nuk e lejon atë asesit të si do të keq ndaj tyre, pasi që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka obliguar njerëzit që cilën mirë me prindet tyre, i ka obliguar muslimanët që cilën mirë me prindet tyre, edhe nëse ata nuk janë besimtarë. Gjithashtu prej kujdesit tonë ndaj tyre është t'i gëzojmë ata. T'i gëzojmë ata, qoftë me sukseset tona, qoftë me sjelljen tonë. E kjo është çështje shumë e rëndësishme. Shembull, të rritë fëmijët, nëse dojmë që bamirës ndaj prindërve duhet në shkollë të mësojnë e para për Allahun dhul xhelal, pastaj për vete dhe e treta që kur të vinë te shtëpia të gëzohen prindërit me punën e tyre. Jo ti bish te shtëpia ti dyshe, treshe, nisha, edhe për ditë ti mërzitë shtëpinë. Se s'ka prind që i gëzohet nishe që e mërt në shkollë apo dyshe. Edhe njëra prej gabimeve që i bëjnë fëmijët është kjo. Nuk kujdesen me marrë nota të mira në shkollë, kjo vlen edhe për shkollë të mesme, edhe për fakultet. E vetëm me gëzu prindrit. Andaj njëra prej arsyeve pse ti duhesh më mësu më shumë është kjo, që ti kur të bish dëftesën në fund, gjysmëtor apo në fund vitit, apo domthon librezën e shkollës apo indeksin e fakultetit, t'ia bish me nota të mira. Edhe kjo është prej gjërave që e gëzon prindrit. Normalisht suksesi jot është suksesi prindrit. Edhe nuk ka kush i gëzohet që kështë da në mashëm se sa prindi jetë. Dhe për këtë shkak e dhëtë, kur të gëzohesh ti prindin tanë, ndesh me suksesin tanë, ndesh me bamirësin tanë, atëherë kjo është kryrë obligimi tanë që ki ndaj tyre. Tregon Imam Ibn Majah, rahimullahu ta'ala, një rast, kur vjen njëri për sahabëve dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kam ardhë me të në besën, me bo hijret me ty. E i kam lonë prindrit duke qarë në shtëpi. E i thotë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, irgja i lejhima, ktheu të ata, shtini me qesh, ashtu si u bo në sebep, mi shtini me kajtë. Thamë këtë hadith, dhe të zbëtoj Imam Ibn Majah, Imam Ahmed, Ebu Dawudi, dhe të tjerët, që në këthen të e mesele që e folëm maharët,
se cili për neve dhe t'je përgjive të vete. Së herë je bo sebep me kajtë nana jote dhe babaja. Edhe së herë je bo sebep me qesh nana jote dhe babaja. Nëse ti je bo sebep me shtia ta me kajtë, faktisht ti ke përgjithsi para Allahut u dhela. Nëse ti je bo sebep me shtia me kesh ata, ti fiton shpërdim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Prej edukatës që ta kemi ndër tyre është të lutemi për ta. Elhamdulillah, për gjallarëve të vjetër, e kemi mësu atë dua që është dua me bazë kuranore, Rabbena këfilena vali validina vali muminë jo me unë hisap. O Zotë na falë neve dhe prindrit e tanë dhe besimtarë ditën e llogarisë. Që këtë dua, elhamdulillah që na përilmjalet, gjinit dhe gjofin dhe starë, kërë fillon me mësu për namazin të në këtë lutje. O shumë e madhe dhe shumë do më thonë se, që neve nam imponohet lutja për tonë gjithë namaz. Edhe këtu të nëshesh, vlera e djali që falet për ati që s'falet. Se, këj që falet gjithë namaz, gjithë të hijat, lutet, do më thonë, të hijat apo fund namazit lutet për prindë vet. Edhe kjo është njëra për obligime që kemi na, dhe tyre që të lutemi, vë kur rabbi hamhuma kema rabbe janë i sagira, dhe thuaj o zotë, mshiroj ata si kurse më edukuan ata ku ishe i vogël. Nëse ata u kujdesin për mua që nga vegjëlia ime, unë tash, pe momenti që jam bëj vetëdijshëm dhe kam fillu të fali namazin, lutem për ta. Dhe vazhdimisht, kërkoj për Allahu që Allahu t'i mshiron ata, po mirë, nëse vdesin, gjithashtu edhe nëse vdesin. Edhe mas vdekjes, vazhdim na të lutemi për ta. Është prej bamirësis dhe edukatës që e ka njeriu me prindërit e vet që të lutet për to, kur janë gjallë dhe të lutet për to edhe kur kanë vdekë. Bamirësia ndaj prindërve pas vdekjes së tyre dhe edukata jonë ndaj tyre ndodh kur na japim sadaka në emër të tyre, kur na bëhemi të devotshëm edhe pas vdekjes së tyre, kur na kujdesemi për shokët dhe shoqjet e tyre pas vdekjes së tyre. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, prej bamirësis se njeriu ndaj prindit e vet është kujdesi për shok e ti. Para më ndorë, sa largë, ku gjenë të kësi ullëzimi? Ku shkunë sot, qëfar bon ton i shkruun, që ti nëse do në babën tanë, kujdesi është për shokun e babës tanë. Nas, për baba lartë nuk kujdesi njerëzit, se kultura e perëndimit i mëson fëmi të rebelohen ndaj prindrëve, ndaj nonës edhe babës. Mos të kenë, në mund prindi mos ketë pushtet ndaj fëmijëve. Edhe pra që ka, si kurse keni pa, edhe keni ndëgju, atje fëmija dhe mund, si të vojtë 18 vjetë, përveç shkollimit, përveç ndihmës sociale, përveç ndihmës që e merë nga enti punësimit, i ofron ati edhe banes, që e merë përsi për pagesën e qiras, dhe më dhënë enti për ndihmës sociale, të ofrojnë edhe punë dhe ata automatikisht për 18 vjetë bëjnë pavarën nga prindi. Edhe dalë nga dalë, largojnë. Edhe pas shak ndonë përëndim që fëmija që i mush 18 vjetë largohet nga prindi dhe ka mundësi me vjetë të tëra 10, 15, 20, 30 vjetë nësë me po prindin e vetishë. Asë me thinë telefon, asë me vizitu, asë me po. A neve feja islame jo që na insiston me u kujdes dajtë për to, plus na mëson me u kujdes edhe për shok të tyre. Ose për shoqet e nanës. Para më ndonë, kjo është dëmëllon, këtë nuk e gjenë nasi bonton për bontoneve që egzistojnë. Jo për prindrit, po edhe për shokët të tyre. Edhe fatkesisht edhe këtu dështon një pjesë e madhe të rive. Se dështon të parën, në marishka me dështu edhe në dyte. Normalisht e bamirësia mazdjekës tyre ka shumë elemente punë e haqjit, me kryu për tërë nëse ata se kanë kryu, nëse kanë metë në agjerim, zotim, është zotu, s'ka mujtë me kryu e kompenzon ti, me dhonë sa të ka për tërë, kështu më rohë, të adhurimet, por gjithashtu edhe, ti t'jesh i sukseshëm, t'jesh i devotëshëm, t'jesh i sjellshëm, e pasaj kur thëjmë filoni, kush është be? Për shemë, biri filonit, me edukatën tënde, sjellën tënde, suksesin tënd, bëhet sebeb që mërmend edhe baba jot. Edhe në vëndë normal, prej ati drurit, bjerë kjo pejë. Ose prej ati luanit, të më dhënë vjenë kjo klysh. Si që e përdojnë në më dhënë, edhe arabë këtë fjallë në më dhënë. Normalisht se, si thëjmë në më dhënë, molla në mollë bije.
që me të regu se kjoj soj, ose kjoj loz sjell si lloj njerëzish. Ama sjell e jote e mirë, dhe më dhonë, nuk sjell laft vetëm për ty, po sjell laft edhe për babën tënë. Andaj, është shumë më rëndësishme që njeriu të ketë kujdese dhe vëmendje të madhe, domthonë mos ta lënë këtë punë shkelë shko. Po të punon me veten e vet dhe të insiston në ndryshimin e vetes vet që komunikimi i tij me familjen e vet, me prindërit e vet këtë as konkretisht të jetë në nivelin më të lartë mundshëm. Edhe çdo herë ta korrigjon, për shembull ngjitjen e zërit, asesi. Në çmimin asesi, ofendimin asesi, sharrin asesi, mja kthi urnët asesi, por vetëm s'është mëkat. Kënë obligimin e të shumë po vetës. Edhe pas të normalisht, nëse nuk falen, nuk jenë dozum puna me to. Plan, program, konkret. Që të arish me ta dherin në gjami, me babën. Që të arish me nanë dhejsa, të fale namazin. Oshtë e parëgjikshme, me ndohë që ti 5 vjetë, 10 vjetë i bënë ullëzim e namaz, e prindë të tuj mësme, asë namaz mësme falë. Nuk ka logik. Ti nuk i donë ata. Se po ti doje ti ata, do të punoj shë natin edhe vitin e mi uzu ata. Ama nëse ti ki leju që 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet, 10 vjet, ti mu falë ata, mos mu falë, ti faktisht nuk i donë ata heqë. Se pak mi pas dash, ishe kujdes që ata me fillu mu falë dhe normalisht me fillu me u këthi ka Allahu Subhanu. Pra këtu janë disa prej porosive dhe këshilove që mendoj se janë të rëndësishme të kemi parasysh në komunikimin tonë, me familjen tonë, me prindrit tonë, me çanti, si edukat dhe sjellje që fillojmë të bëjmë i shembulli i vërtet i asaj që e deklarojmë me fjalë. Mjaft më flasim fjalë të mëdha, atë bëjmë sjellje të vogla. Me fjalë dhe deklarata tregojmë shumë të mirë, a me vepra tona tregojmë shumë të lig. Kështu tregojmë se jemi shumë të sjellshëm, a këtu praktikisht tregojmë se jemi kecisht pasjellë. Andaj nëse na e rregullojmë këtë raport tonë me familjen tonë, me prindërit tonë, besoj se mendimin në Allahu subhanahu wa taala e do të na prind edhe e marrë dhe bereqet, sepse duat e prindërve për fëmijët e tyre janë pranueme. Andaj një dua e nonës edhe e babës që e bën për fëmijën e vet, Allahu e pranon. Edhe nëse është mallkim. Që mos e bjerë punën me të mallku nonën dhe baba. Po bën e punën që me të uru nonën dhe baba. Edhe uratat e tyre pastaj ti shohsh ti si sukses i vazhdueshëm në jetën tonë. Kjo është gjithashtu edhe më shumë e rëndësishme, se na harrojmë. Harrojmë se ata e kanë këtë fuqi, i ka dhënë Allahu këtë gjëra. Që dua e tyre të pranohet. Dhe nëse dojmë na me në ecë mbar jetë, atëherë të mundohemi që të fitojmë kënaqësinë e prindërve, e ata të bëjnë dua, e të na kërkojnë prej Allahut bekim për ne, e pastaj ne si mund të marrë. Se ndryshe ata neve nëse Zoti mos e voft e bi punën me na mallkuar, mallkimi i tyre na bjerë neve normalisht. Edhe për të bëhet keq, ama mas keq të bëhet për ne. Dhe kjo është një këshill edhe për prindërit, si mos nonat që mos të mallkojnë kur i dhonë. Por ata edhe kur i dhonë të urojnë. Edhe të bëjnë dua që primisohen fëmijët e tyre. Lutim Allahut na bën bamirës ndaj prindërve tonë, na bën njerëz me edukat ndaj prindërve tonë, po të kemi edukat edhe ndaj rrethit dhe shoqërisë ku jetojmë. Lutim Allahun na jep dietë të dobishme dhe vepra të mira, na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra. Lutim Allahun u jelal sina ka dhubuan këtë vend na bashkoftë në xhenet inshallah. والله تعالى اعلم صلى الله على محمد واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اذا قال ديكوش ما بيت gjatë legjerimit dhe cege që për prindit mundet edhe ma agjeru nëse dishka rrëth zotimit qish ma qatë pak më konkret? Nëse për shembull baba ka thonë nëse shnoshem ka ma agjeru të dit dhe shnoshet po pasi shnoshet vdes pa agjeru atë agjeru ka të drejt gjari vetë me bo kompenzim të ati agjerimi që është zotin që ka në hadith për Omeri sallallahu alaihi wasallam njëri për sahabeve është zotua dhe ka vdek pa e zbatu zotimin, agjerimin në zotim. Edhe të pejgamberi së Allah, ka thonë, nëse baba e të kishtë pas borgjë në dikujtë, e kështë e ka borgjën, ka thonë po, e ka thonë, e borgjë Allah të është ma meritor me Allah. Dhe ka urnu me agjeru. Ndhe ulema të thënë që nëse prindit i mbetet borgjë agjerimi zotim, vetëm. Që ka thonë me vërëm? Po, se është zotua, ka me bo.
Ama nëse i met agjerimi i Ramazanit, duke ka pas me akomodu. Sepse aq sa ka pas ymër, që ka pas, domethënë obligim me agjeru Ramazan. Haxhi gjithashtu për shembull, pezo tu po thjesht, domethënë s'ka pas mundësi me shkon haxhi, kon ose i smund, ose kon i varfon, ose rruga kon e bllokume. E tashti Allahu t'ka dhënë pasuri. Ka vdek baba, normalisht është pe bamirësisë dhe prindit me e kri haqin për te, me shku bedel që thuat, e kri haqin dhe aje fiton shpërlime dhe këtë normalisht e gëzon prindin në vojnë e ti dhe të regon bambisin që ki dajti. Osa, që vërte këtë që edhe rëski ka lidit që ka me respektimin edhe në mështë respektimin e të mështë? Po, është e vërte se bambisia ndaj prindërve është gjithashtu për shkaqeve që cilë bereqet në riskon tanë. Dhe maharët, njëra prej burimeve të bereqetit, pasurinë e muslimanë, ka qenë bamirësia në prindërve. Ata ndoshta s'kan pas shumë, po atë që kan pas, e kanë gëzuar. Që sot fatkesisht, domethënë, ndoshta ka më shumë, mirë, por nuk ka bereqet për shkak të mungesës së bamirësisë në prindërve. Çka nëse sprovohesh edhe me ndonjë familjar i cili është xheloz ndaj teje, si duhet të reagojmë ndaj tij? Xhelozia është gjë rëndon në jetën e njerëzve. Gjelozoj dhe të kabili, vlaun në ti habilin, edhe e vra. Edhe kjo gjelozi ka me vazhdu edhe tek njerëzit që vinë mas. Forma e sjedhës e muslimat është sjedhë e habilit. Tha ka me të vrata, unë nuk vras njeri. Po, ishte testimin për pala me dhonë sa kurban. E tha Allah e pranon atë për atë që është i devotshëm. Kështu që muslimani duhet të mos sjell mirë, si thotë Imam Mikaimi rahimullahu taala, shtoje bamirësinë ndaj atij që të ka zili. Kjo është arma më e fortë e jote që mund ta përdorësh ndaj tij. Nëse ai është i mençur e kupton se s'ka drejt me të pa zili ti, sepse ti si ke po keq. Nëse është i keq, atër nuk ka goditje ma të randë për te se sa ti me vazhdu me bo mirë. Sa e ka zili pëse ti bon mirë. Dërë me ta zvoglu e mirësin që ti e bon. Kur ti vazhdu me bo mirë, ti e shton dozën, a i e shton ati zilin. E zili e hanë për mrejna. I hanë edhe zemrën, edhe se vapët. Se që ka në hadith për nga mejle, sallallahu aleyhisem, në lëhasede, dhe te kur hasenat, kema te kur rinaru hatab, hasedi, zili e hanë, se vapet njeri që kurse e hanë zjarë mi drunët. Ba mirësia ndaj to, normalisht nëse shef se ka zili, fshehi sukseset tuja, mëse të rego. Përmenjë në lematë kësë një variant, është një adit po është dhaif, mi po si kuptim me përdorin që nëse dikush është zili qarë dhe gjelos, mësë i ka zdo sukseset tuja në para ti. E të smut, e qartë të taj pastaj, e të bëje të sulmoje, qoftë verbalisht, qoftë me haset, në kuptimi që sa haseti është edhe e lind, e prodhon edhe mësyshin, pasaj. Dhe ka qenë formë që kam përdorë më shrikë në pengameri sallallahu alaihi wasallam, o i dhkja dhe ledhin e kefur, le juzlikun e kebe epsarin, le mësemi o dhikër. Kur tentuan ata, jo pesimtarët, të marri mësysh me shikimin të tyre, kur e ndëgjuan në më tonë shpallën. Që haset gjitë, kanë mësi me pas dëshime të marë mësysh edhe me ta hum bereqetin edhe ti suksesja po edhe kjo ndodhë shumë gjemë për shemë ose vajza kur Allahu aqel për shemë një sukses zili qartë për asetit që kanë e marë një mësysh për shemë hafëz tamam të forcuë nërët për njërë për asetit që ka ose suksesin shkollë tamam i ka ecë për një moment i nërëtin ose në punë shemë tamam të ecë duqoni për njërë. Ndë dhikri është gjithashtu dhikrë të sabajt, i mbromit është të mbron nga zilija dhe mësyshi i tjerëve, lezimi Kurani, qëndrimi më abdes, vazhdimi i të mirave, kërkimi i mështetit të Allahu, lutja të dhurë Allahu që të ruan nga shiri ti, këtë janë metoda që të dimojnë për me te kalu dhe më thonë sfiden e gjelozit apo hasë të gjihut ndaj teje. Po që, lutë për shumë me mendu për shumë se është të gjelozume kush? Jo, nuk mund është me paragjukua. Duhet me pas fakte, se paragjukimi nuk është argument edhe fakt. Me pas fakte që e dëshmën gjotë tjilë. Tash, normalisht tu gabojnë njerëzit, se më shtetën paragjukim. Paragjukimi
nuk është argument dhe nuk është i mjaftueshëm për me mendu se dikush xhelozon ti. Po. Te pas vdekjes do të tre vepra nuk i ndalen do të dëgmit. Te çështja e fëmijut hajrit, do të lutet për ta. Nëse godet që është ndonjë fëmijë i sherrit, do të ndonjë fëmijë haram. Nuk merr përsi për, nuk merr gabimet përsi për baba sepse fëmia lind natyrën e pastër. Edhe nëse baba e kryen obligimin ndaj tij, atë nuk ka përgjegjësi pse ai ka deviju. Kjo është e para. E dyta, shërimi i dytë është se udhëzimi është obligim i çdo individit, kërkimi i udhëzimit. Nëse s'ka udhëzu, ai i merr përgjegjësi për sipër përgjegjësitë e veta. E treta është se baba merr përsi për përgjegjësinë vetëm nëse nuk e ka udhëzuar, se ka qenë xhami në hosën, merr përsi për përgjegjësi pse se ka qenë, më jo pse ajo pse vazhdon me vokeç. Shija të jesin ati. Atë mirët jesin ati edhe babës e në. Nëse rëndë për një trashe, dhëtë me shpunë këtë nësë, dhëtë me ngu këtë nësë. Nëse është e sakt, po, se kjo është kërkesë e me vend. është kërkesë e duon, në më dhënë se të shëndet, obezitetin, bi pesha, është smundje. Mendoj, nuk është smundje vetë vetiu, po të cilë smundje. Realisht në Amerikë është trajtuar si smundje, obeziteti. Po edhe na e dim se pesha mbi pesha të dëmton, për shembull në yjet e gjunjve, kur krijon nëse ke yndyra domethën qarkullimin e gjakut, tensionin, sheqerin. Nëse është e vërtetë se i ti sjell këto atë normalisht ndëgjimi i kësaj këshille mbetet obligim sikur ndëgjimi i këshillave tjera. Se në këtë rast ata flasin saktë dhe mirë dhe ajo është dobi tonë. Tash fitnesin, se domo nuk është përdimë shku klubet fitnessit. Po, me u marrë domethënë me lëvizje fizike që e sjellin domethënë peshën tonë në Zoti rujtë jemë, Allah dhe shmira, inshallah, bërë qëtë sukses.